Kjo pashk duket se ka rikthyer normalitetin për besimtarët ortodoks në mbar vendin. Edhe në Durrës, atmosfera festive ka mbizotëruar këtë fundjavë për të kulmuar ditën e sotme. Java e madhe dhe e shenjtë është përmbyllur me meshën e mbajtur në kishën e apostull Pavlit dhe Shenastit, që në mesnatë, solli lajmin është shumëpritur për besimtarët. Krishti u ngjall. Shumë në numër ata kanë uruar njëri tjetrin në flakën e qirimve, duke respektuar ritin e vezëve të kuqe. Pashka simbolizon ringjalljen dhe është një nga ditët më të rëndësishme të kalendarit fetar.